Që janë tashmë në përzgjedhje. Arrojmë një gjë në këtë mes. Edhe Gerti si mbështetës si politikave amerikane nuk duhet ta harrojë këtë fakt. Në këtë situatë kemi ardhur sepse Departamenti Amerikan i Shtetit e ka shpallur zotin Berisha non grata. Dhe kjo nuk duhet harruar. Tani Gerti thotë që të mos futet Partia Demokratike, por qytetarët të votojnë një parti ose një koalicion ku kreu i këtij koalicioni është një person i shpallur non grata duke vënë në rrezik raportet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Apo jo, Gerti? Kjo nuk verifikohet as nga letra që lexoi zoti Rama. Jo, më fal, më fal, se dua të përgjigjesh. Po Gerti e di këtë gjë. Ky është një gabim, një tjetër gabim që po bën LSI-a, sepse me një po e thëmë parti politike, po ja vëmë këtë kostum, e cila ka kreun e saj, zotin Berisha, e cili shpallur në grata. Dhe pse George Soros të shpall kundështar, do të thotë që ti nuk mund të jetosh, nuk mund të luftosh? Unë nuk shikoj të përtej portës së Departamentit Amerikan Shtetit. Nuk e kam atë veti. Unë shikoj vetëm njoftime zyrtare që bën Antoni Blinken si sekretari. Në momentin, dhe shfarë do të thotë kjo? Dhe LSI-a, një parti që ka raportet të cunguar në Shtetet Bashkuarat Amerikës, vetëm për koalicion me një parti, të cila gjithashtu ka një politikë në Shtetet Bashkuarat. Mësoj një gjë, Sali Berisha është shpallur non grata si pasoj e lobimit të George Soros. Së di ligjërisht, ata marrën të i fund. Sali Berisha, prit, prit të serur. Dhe Sali Berisha, se kur sot të mos jetë non grata, shkon në shëba, sepse është pro-amerikani më i madhë dhe nuk e arreston kush. A i pengu që ti mbron, nuk është non grata, a i është, atë ju asjeroj. I është hequr, atë asjeroj, atë asjeroj. Ata shëroj, a i pengu që mbron ti, sot po të shkoj, nuk shkon do të, edhepse nuk është sot zyrtarisht në grata, se ka qenë kandidat, po edhepse sot sështë, nuk shkon do të shëba, sepse ka një dosje dhe arestohet. Pra Sali Berisha që ti madhë quan anti-amerikan, nuk ka asë një dosje, asë një akuz, ta mëroj. Ta mëroj të flasun, atë flasun pasë në dujë. Atë flasun, atë flasun. Po drejtojsh me një gjithë së shë vërtet. Sot nuk ka as një dosje, as një akuzë, as Shqipërinë, as një vend botës.